sot kam vendos me do me juve një super recet, e cila recet nuk ka të bëj me recetat e gatimit, as recetat e pastrimit, është një recet edhe ma e kërkura recet tek motrat, është kjo pra receta e dopsimit humbje të peshës edhe shkrirjes se dhjomit, sidomos në pjesën e barkut. Ja vlen me provu edhe do bindin i vetë, kur të thamë gjdo video që postoj do bindin i vetë, gjithmonë të adini se 100% është video, pra edhe shpjegimi edhe receta 100% e vërtet edhe 100% me efekt mirë. Mas paku, ju thamë kështu, sinqerisht, 10 kila në mujt i hupni, mas paku. Me të vërtet është një recet natyrale, pa posu nërvoj me ble qajra, me ble tableta, asë që si kësha përdor kur pro tabletat, sepse tabletat i përdorni ose lojet e qajra e tjera, i hupni kilat, masanena dy fish ju kthehen. Kështu që provoni këtë recet, edhe vetë keni më mshkru, e di këto kur të thëmë gjithmonë, vetë keni më mshkru si çdo recet tjetër që postoj, edhe më vinë shkrimet me foto, pra shkrimet e juja në Instagram, që me të vërtet ashtu si që kom thonë, ashtë. 100% recet e garantuar deri 10 kila në mujt që këni me hub. Mas paku është jolla. Përbërësit që na nevojitin për këtë recet naturale për humbjet peshës janë 700 ml ujë të nxeht ose të vluar, pra një limon. Limonin e pastroni me parë me ujë edhe me sod bikarbone, mirë, mande e shpërlani normal në ujtë postërt, edhe 7 gjethet e dafines. Ta e në përbërësit që na nevojitin pra për përgaditin e recetës për humbjet peshës. Ta është bismillah fillojna me përgaditin e të nxire. Edhe e morim spori limonin e pastruar. E prejna në mes. Edhe që të thika i kom ble. Me të vërtet ja blen se cila motër që ti keni në kuzhinën tuaj. I kom porosit të kjo firma Aikasojen pra. Thika në Solingen këtë në Gjermani. Linkun e gjeni tek Instagrami im e shifni. Me të vërtet thika të matë mira deri me sot që i kom ble vetë. I kom bo që shi kom thonë me gravur, pra kuzhina nerit. Pra nëse nuk jeni rahatu deri me tani me thika të kuzhines, këto janë shumë të mira dhe të mbreta. Me të vërtet ja vlenë ti bleni pra ti porositni këtu në Gjermani. E kemi prej limonin. E morim longon e një limoni pra, edhe e ndrydhim longon spore. Longu i një limoni. E kemi ndrydh limonin, longun e lem omash. Tashti levoret e limonit nuk i gjujna, ja u hekum këtë pjesën, edhe i prejna me cepat vogla, pra limoni me qenë bio, por prap i pastruar me uj edhe me sod bikarbone. Basi i kemi prej edhe levorët e limonit e qesim në të nxire. I qesim 7 gjethet të dafines, normali kemi pastruar edhe këto me parë, me uj, edhe 700 ml në uj të nxet. Helshojna edhe shpërritin, edhe kur të fillon me morë valë, pra, prej aty, e lem të zihen për 10 minuta.
10 minutave që janë zier, pra gjethë dhe dafines edhe limoni, levorët e limonit, pra e morëm në anën tjetër, një kulluse, edhe e kullojna, pra. Kullojna edhe longon që kemi përgatit. Në omë tjetër e morim tash longon e një limoni edhe jashtojna pra longon që e kemi zime gjithët e dafines edhe me levorët e një limoni. I kemi kullu edhe kë është longu magjik që bën me të vërtit mrekulli për dopsim. Si ta përdorni tash? Një gotë qajt e merni, bismillah se qoni në saba e mbushni një gotë të qajt. E miras miras është me pi pa mbëlsus. Nëse nuk mundi pra me pi pa mbëlsus, mundeni po ashtu me një lugë të mesme me mjaltë të mjaqit, me përzi edhe me pi. Në mëngjes, në barkun bosh, para se me hongër fryshtykun, për shembull mëngjesin, falni, se më kam së bua gjermanisht, para se me hongër mëngjesin, pra, në barkun bosh, e pini, një gotë nga kë lëngë, pra të ftoftë, sepse lëngu që ndronë deri në 3 ditë në frigorifer edhe nuk prishet, mundeni të ftoftë pra me pi, vetëm nëse nuk mundeni pra pa embëlsus, ja qetni një lukë të mesme me mjolt. Në mëngjes pra e pini një gotë me një lukë mjolt të mesme, nëse nuk mundi pa te. Edhe në bromje, para se më shku me flejt, pra e pini një gotë të qajt poshtu me një lukë të mesme me mjolt, për juve që s'mun me pi pa mbëlsus, për juve që mundeni edhe ma mirë pra pa mbëlsus heq. E pini për 2 javë resht mëngjes në bromje. Keni me provu, keni me u bind vetë, keni me më shkru edhe mas pari, ju thëmë hypni në vogë, para se mja fillu me pi, matuni sa so kilogram i kene, edhe shifni rezultatin do bindeni vetë pra për efektin e mirë që ka për humbje të peshës. Limoni, vitamin C, si kurse longu, ashtu edhe ma shumë pra, është levorja e limonit që ka vitamin C. Uj, pa uj nuk jetohet. Gjethë dhe dafines janë ti për të shëndechme për gjdo se mundje, i përdorim në shqime, e provoni, e shifni, keni më mshkru edhe bile, keni më falenderu këto, 100% një o garantoj për humbjet peshës. Pra, matë një spori, para se mja fillu me përdor, mandej shihemi, njihemi, unë prap këtu jam. Juve për shëndes për zëmërsisht, këtë mosën falni, e lenin frigorifer, pra, peni me njës mbromje të ftoftë. Ju përshëndes për zëmërsisht, faleminderit për përkrahen që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit për recetat që i provoni edhe bindeni vetë për efektin nga kuzhina Neri, që thëmë, deri në recetën e radhës, miru pofshim!